Zyra e regulatorit të energjis ka vendosur që ta vazhdoj luftën e saj në përgjukata rreth vendimit për rritje në çmimit të energjis, anëse në gjukatën themelore dhe atë apelit i humbi. Ky institucioni është drejtuar gjukate supreme pasi si pas tyre akt vendimi i dy gjukatave të lartë përmendura kishin paqartësi. Duke qenë se akvendimet nuk përmbajnë sharime se se të zbatohen ato, duke krijuar paqartësi të mëdha të zbatimit, ZRE i është drejtuar gjykatave kompetente për udhëzime se si të zbatohet. Aktvendimi për shtyrjen e ekzekutimit të vendimit për tarifat me pakicë të energjisë elektrike. Njëkohësisht, ZRE i është drejtuar gjykatës supreme përmes ushtrimit të mjeteve të jashtëzakonshme juridike. ZRE është duke u konsultuar me të gjitha institucionet relevante të Republikës së Kosovës, si dhe palët tjera të interesit, që sa më shpejt të gjej zgjidhje për mënyrën e implementimit të vendimit. Me paqartësi është edhe kompania kosovare për furnizim me energji elektrike. Për të shmangur këtë shkuptimet, të cilat potencialisht mund të prekin konsumatorët, ne kemi kërkuar sqarime nga ZRE. Sapo të marrim një përgjigje dhe sqarim nga regulatori se si të veprojmë, ne do të ndjekim udhëzimet në tërsi. Pavarësisht nga zhvillimi në këtë proces që ka ardhur si rezultat i vendimit të fundit të gjykatës dhe udhëzimeve të prishme që do të marrim si operator nga ZRE, dëshirojmë të sigurojmë konsumatorët që nuk do të dëmtohen në asnjë rrethon. Ndërkohë në një përgjigje për Kanal 10, Gjykata Supreme ka treguar afatet kohore për marrjen e vendimit për ankesën e ZRE-s. Gjykata Supreme pranon dhe shqyrton lëndët përmes mjeteve të jashtëzakonshme juridike dhe mesatarja kohës për zgjidhjen e lëndëve përfshin periudhën 3 mujore. Gjatë ditës, bordi i zyres së regulatorit për energji u thirr për të raportuar para Komisionit për Ekonomi, por mediat nuk u lejuan të përcjellin diskutimet. Kryetari i Komisionit për Ekonomi Ferhat Shala ka thënë se situata me energjin është shqetësuese. Situata është tema se shqetësuese, bordi i zyres regulatorit aktualisht nuk ka qëndrim, është pa qëndrim të qartë dhe presim zhvillimet e më të tjeshme. Sinqerisht është situatë mjaftë ndërlikuara si rezultati një procesit më hershëm të cilën na ka sjellë deri te ky vendim. Në opinionin e nxjerr nga avokati i popullit, vendimi i ZRE-s për tarifat e reja të energjisë përmbante elemente të diskriminimit ndaj qytetarëve, për çka ka kërkuar që të rikthehet në pikën zero. Tarifat e ndryshme e të bazuara në nivel të konsumit të energjisë elektrike janë në kundërshtim me nenin 47 të ligjit numër 5, L84 për regulatorin e energjisë, ku theksohet domosdoshmëria që tarifat të kenë karakter jo diskriminues. Vendimi i ZRE-s për të përjashtuar konsumatorët e veriut të Kosovës nga shtrejtimi i rrymës krijon situatë diskriminimit të pjesës tjetër të konsumatorëve. Ky institucion ka kërkuar nga qeveria e Kosovës që të themeloj fondin e konsumatorëve në nevojë, derisa ka vlerësuar se diskriminimi i bazuar në nivelin e konsumit duhet të hiqet dhe ZRE-ja në bashkëpunim me qeverinë, Agjencinë e Eficiencës së Energjisë dhe Fondin e Eficiencës të gjejnë mekanizmat e tjerë të rritjes së vedijes apo nxitjes për eficiencë pa kufizime të niveleve të konsumit dhe dallim të çmimeve për shfrytëzim të një komoditeti që duhet paguar për njësinë e shpenzimit jo për volumin e tij.